Këtë dënim ja bën motrës për shkak të një libri. Ndërsendet që mund të porositën prej shtëpive tona ishin edhe librat. Motra kishte porosit romanin Lufta dhe Paqja të Tolstojit në italisht. Librin ja sollën, por policia u tërbua. Ai e quajti libër armiqsh e tradhtarësh. Motrën e futën në birutë për ndëshkim. Me atë rast, për të më poshtruar mua apo të dyjave, më morën dhe më urdhëruan të hidhja kova me ujë në birutë. Ajo vesh me fund dhe një këmishë të hollë. Ishte nata e festës Pashkëve, festa e ringjalljes. Kjo tortur ishte e zakonshme në burg. Kështu e kishin torturuar mësuesin ton, derisa e mbytën. Kështu bonin me fretnit, pleqt, gratë e vajzat e reja. Hidhja kovën, buçiti zëri policit. Jo, thash, nuk mundem. Hidhma kovën me ujë motër. Dëgjova zanin urdhrues të saj. Për ndryshe na fusin të dyave këtu, dhe këta e gjen njerion me na hedh fuqi me ujë e jo me kovë. Nuk mundem, thash, let na fusin të dyave në qeli. Të urdhroj, jam më e madhe dhe di çfarë të them. S'më bëjnë duart e rezin. Ti ke ardhë vonë, Liz, nuk e ke idenë se më këtë bësh. Tha me zëtë ullët, duke të reguar me një anim të letë koke nga polici. Unë kisha dëgjuar prej burave të qelisima, ishte aji që kontrolon dhe ushimet që nasil të familja, aji që pështynë të në gjellët e të burgosurve dhe diej, ishte me turbekulozë. Ishte aji që merte insekte, sende të ndyra e të pista dhe na i hithë në ushim. Për të fundit herë të thëmë, hidhja kovën, për ndryshe di unë pasaj. Ja hodha dhe qava, hidhë tjetrën, bërtiti polici. Ja hodha të dytën, tjetrën, ja hodha të tretën, të katërtën, me këto duar, motrës ime. Policia kurani kontrolloi punën, motra kullonte, këmisha e hollë rozë ju bë transparente nga ujë dhe ju ngjit pas gjinsh. Policit undi kokën i knaqur, u zgërdhi dhe komentoi. Kesh ta shifte nana jote, këtë pamje, kish më malë ngjyë se sa vajzat mbara që ka rritë. Jo, nana jonë kishte me u habit me nanën tande, se qëfar buri zemërgjanë, ka qitë në dritë, ja këtheu, mahin motra.